Një 80 vjeçar humbi jetën në aksident në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne, në aksin rrugor Pogradec-Qafthan. Në afërsi të fshatit Mëmëlisht, një mjet tip Mercedes-Benz që po udhëtonte nga Qafthana në drejtim të Pogradecit, humbi kontrollin duke kaluar në korsinë kundër të rrugës nacionale dhe përpasoi u përplas me një mjet Citroen me targë greke. Nga përplasja e fort, gjeti vdekjen i moshuari i cili ishte pasagjer dhe u plagos drejtuesi i mjetit Citroen. Të dyja makinat përfunduan të shkatëruara pas përplasjes. Sipas policisë, drejtuesi i mjetit tip Benz, i cili gjithashtu mbeti i plagosur, dyshohet se humbi kontrollin nga shpejtësia te i normave të lejuara. Policia ka shoqëruar në komisariatin e Pogradecit shoferin që shkaktoi aksidentin tragjik.